Ah. Wir müssen ihn nicht gut schlafen lassen. Kronika re. Mjekra më që më mollë është e krejt pika ma dëpta njerit është më të kopë dikush për mjekrë. Mos u pëlivrit ke njeri. Se në burg, në burg Dubrovës, i djallë i rrethinës Deçanit, një madh, i ka pas një mjekër ma të madhe se ty. Ish një është më tajsis që ka pasur. U konë nga të rrugën në futboll, me një gjakalin e Prishtinës një të vogël, se që ka pas ti dorën që i Prishtinës një vogël, një gjakaliet që ka që i vogël, kon. Se që ka pas ti dorën e ka pa kopë që është mjekrën që të përfuni, të farë mjekrët molle, që më i keme livrit mu ka dushe silli. Zer filqijën e livrit keme mjekrë, Allahu e di. Ka dushe silli, se e jep ke zer që pe të shtike përfuni, që gjalë sheke mjekrë, se sheke, ka pa my të rrejë, që gjakalia, i Prishtinës, i vogël e kone. Ka pas 1,60 m. A e koni strellë që të konë qaj me mjekër, i ka pas 120 kg. Veç njerë se që ka pas ti dorën të mjekër, Allahu e di. Për sha Allah, ka dushe se dhe. Për sha Zoti, po. Me kop njërin për mjekër, ka dush pesillëshe. Qështë të sikur lejs, sa dush i ranë me konë pesillëshe. Zerë ja livrit filqina, Allahu e di. Rebel, truj Zoti, bekem. Edhe ju tjerët komplet pa njerëz. Yusuf, TikTok filtert die Dings weg. Djem. TikTok filtert viele Zuschauer. Ach so. Respekt për këtë. Alzain, wer bist du? Gut geht's für meine Familie. Warum fragst du das nach, yani? Was ist das für eine Frage, yo? Respekt për krejt, bro. Ma shumë të respekt për ato që ja prishit. Papa Gorle. Edhe ka ju O Kishani, selamu alejkum. Alejkum eselam, wa alejkum eselam, e rahmetullah, e berekatuhu. Selamu alejkum, yalla, tschüss. Ani kam drejtë në Ruf mir. Po. Kam drejtë me bo që shef. Djem, kam njerëz për ketë të kaloshe mirë, sa të tretë natës, i ka ne. Mirë.